Kam një komunikim të drejtë për drejtë ekspertin e ekonomisë, zotin Selim Bliku. Zoti Bliku, përshëndetje, faleminderit që jeni në Skan Live. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Zoti Bliku, kemi hyrë në fuqi të aktit normativ, paketën solidare, 1.4 milion lek shkojnë për shpërblimin e shtresave në nevojë në këtë fund vit. Në total janë 285.000 individ të cilët janë përfitues. Si e vlerësoni ju këtë paket solidare, duke marrë konsiderat, sigurisht, të gjitha rrethanat ekonomike të vendit pra inflacionin që është për momentin? Po, kjo pjesë e fundit do të ishte le të themi pika kritike që do i vlerësonte se sa, si them, kjo është sforcë ose kjo iniciativë që është marrë domethënë nga qeveria dhe se sa vlerë sjell për qytetarët e vendit. Nëse ne do të marrim vlerën reale që do të përfitohet, nuk është le të themi vlera ndoshta e pritur ose vërtet një vlerë e konsiderueshme që familjet le të themi të gëzojnë këtë benefit, këtë paketë nga ana e shtetit që i është dhënë. Nuk dua se ta krahasoj me vendet e tjera, le të themi sidomos ato që kemi këtu pranë, se sa është kjo vlerë perceptuar vërtet ndihmuese për ta. Por në fakt është shqetësuar sepse edhe iniciativa ka varet nga buxheti dhe çfarë është alokuar, domethënë për këtë le të themi moment që është fund viti, por fakti shqetësuar është vetë inflacioni siç e përmendët. Pra ka një zhvlerësim të monedhës ose të kësaj shume që këta persona, këta individ do të marrin dhe për çfarë do të mund ta çfarë do të mund ta shfrytëzojnë, domethënë këtë pjesë të parave që ju është dhënë. Fatkeqësisht nuk është se do të mund të përmbushim shumë nga ana e atyre traditave që do të kemi për fund vit dhe normalisht nuk është ndoshta ajo që po shfrytësoni. Por gjithsesi kjo është buxheti ose porcioni i dedikuar për pjesën e qoftë njerëzve nevojë apo pensionistëve, domethënë që do të marrin për fund vit. Dhe kjo nuk është diçka që mund të komentohet tani sepse vendimet e çdo gjë tjetër është marrë, por normalisht nuk është shumë e pritur. Mendoj që nëse po ja alokoni buxhet më shumë në seksionet të tjera, domethënë të vendit, do duhet të alokojë pak më tepër edhe për fondin apo benefitit dhe bonusin që do të kenë qytetarët për fund vit. E qartë. Po ashtu në këtë akt normativ për te bonusi që shkon për shtresat të cilat konsideron si shtresat më në nevojë të shoqërisë, ka edhe një pjesë të fondit që i alokohet bashkive të cilat janë në borxhe. Në gjykimin tuaj, pra, qeveria shlyen në këtë mënyrë 1/3 e borxhit për 31 bashki, duke ju dhënë një dorë në këtë formë. A është ky buxhet, a do duhet që ky buxhet të orientohej drejt bashkive? Tani orientim, gjithmonë suporti për bashkitë është pak problem delikat, do të mendojmë domethënë që t'i jap pak në të dy perspektivat. Normalisht me buxhet këto qytete dhe këto bashki do duhet që të suportoheshin, sepse jo të gjitha bashkitë e para, pra problemi i parë do ishte mirë administrimi deri tani i fondeve dhe i le të themi burimeve që kanë pasur në dispozicion për të financuar projektet lokale. Që kjo është domethënë faktori numër 1 që e bën të dyshin pak a shumë që okay, kjo ndim a është e drejtë për shkak sepse ky le të themi një situatë e jo e mirë financiare e bashkive lokale domethënë vjen për shkak të keq administrimit, sepse kjo nuk është një diçka e re, është një diçka që ne kemi parë dhe sidomos problemet që kemi patur sidomos në vitet e fundit. Pra kjo është faktori numër 1. Pastaj tjetra është dhe vetë situatën që ato në gjendën, pra ndoshta jo për fajtë drejt të bashkive, apo keq administrimit, pavarësisht se në një farë mënyrë mund t'i alokojmë po pra përgjithsin keq administrimit, por faktori drejt për drejt është edhe ndoshta situata sociale në bashkit, që çfarë do të them me këtë? Ulja e numrit konsiderueshëm mund të banorve dhe të qytetarëve që jetojnë në përbashkisë, sidomos disa që janë të rrezikuara në terma banorësh të cilëve u shërbejnë, dhe çfarë janë këto banorë nga njëra anë marrin të mira të shërbimeve dhe nga ana tjetër janë ata të cilët do të paguajnë ato takset lokale që do të mundohen domethënë që të mbushin një pjesë nga ky boshllëku financiar që ato kanë për të financuar projekte të mëtejshme. Dhe kjo është diçka tjetër, prandaj ndoshta deri diku është justifikuar ky suport që po jepet sepse është vërtet e pamundur për disa bashki që të mbulojnë ato nevojat e tyre financiare, por nga ana tjetër është edhe pjesa e transparencës apo mirë administrimit që unë domethënë kjo mendoj që është një nga faktorët që vërtet ka diçka në dorë dhe duhet ishte sistemuar edhe kjo pjesë, por është e pashmangshme dhe suporti kanë frikë përderisa dhe situata në disa bashki, nuk po them ndoshta të gjitha,
Për shembull, Bashkëti i Tiranës nuk është një ndërtyrës, sepse vërtet është një pozitë pak më ndryshe, pak më të mirë, domethënë financiare, por për të gjithë bashkitë e tjera, sidomos për disa që kanë një ikje të madhe, domethënë të banorëve, atëherë është një situatë që vërtet ka dashur nevojë për suport. Sa mendon që do t'i hynë në punë, po e vlerësoj kështu, ky buxhet bashkisë të Rikut, Vorës, Kavajës dhe Dimalit, të cilat janë në raport në fundit të KLSH-s, janë cilësuar si bashki që janë më në vështirësi? Këto do të thonë dhe ishin pjesa e asaj që themi që vërtet është justifikuar pak ai suporti ekstra që po jep qeveria. Do të thonë janë bashki deri diku të rrezikuara, ndoshta rreth tyre nuk është së pritet një investim i madh që vërtet të le të themi të ketë afër tyre investime potenciale, qoftë huaj apo vende, se do të thonë që ndihmojnë komunitetin lokal atje, qoftë për punëdhënie apo qoftë edhe kompani të tjera ekse që vërtet do të paguajnë akoma më tepër taksa për këtë bashki specifike. Kështu që sidomos për këtë që i përmendë, po mund të themi edhe disa të tjera nëse i shikojmë nga vështirësia se si ku janë. Vërtet është një ndihmë. Por gjithmonë, nëse do ta marrim nga ana e mirë menaxhimit, do të ishte që është një ndihmë për këto katër bashki, po dhe disa të tjera nëse mund ta zgjerojmë pak listën. Por duhet parë parasysh që edhe pse janë gjendur në këtë pozitë, a vjen kjo për shkak të një keq administrimi deri tani? Ndoshta jo, nuk duhet të thënë që të gjykojë nga ky anë. Por duhet patur parasysh edhe ndoshta forcimi i kontrollit, domethënë se si po shfrytëzohen fondet aktuale, sepse deri tani kam pasur domethënë një financim të projekteve të ndryshme. Tani rrit në lind nevoja për një suport financiar që i vjen nga bashkia. E qartë. Sa i takon pagave nga ana tjetër në shtet ka ndjer rritje dhe ne kemi diskutuar vazhdimisht në studion e Skan Live se si impakton kjo pa sektorin privat. Në kundërshtrimin tuaj, a duhet ketë një stimul jo nga ana e shtetit, sigurisht për rritjen e pagave në sektorin privat apo është një artific dhe sektori privat funksionon i pavarur në varësi të fitimeve ashtu edhe riorienton kushtet për punonjësit e vetë? Atë mendimi personal për rritjen e pagave domethënë në sektorin publik, në Moskovë kemi diskutuar edhe më parë siç thatë, është ka qenë e nevojshme dhe mendimi tim është një vendim i drejtë sepse ka pasur një rritje të sektorit privat nëse do ta marrim nga viti sepse reagon më shpejt në termat të rritjes së pagave dhe shpërblimeve domethënë për punonjësit sesa sektori publik. Tani që domethënë janë marrë disa vendime për sektorin publik që vërtet ka një rritje të ndjeshme dhe kjo e shikojmë edhe tek pjesa e lëkurë e buxhetit domethënë që parashikohet për vitin që vjen. Është vërtet e nevojshme. Pra për sektorin publik. Në sektorin privat është e vështirë ndërhyrja qoftë në mekanizma të drejtë për drejtë apo të tërthorë që qeveria të ndërhyjë në rritjen e pagave. Instrumentat bazë që ne shikojmë që të rrisë domethënë atë standardin në mënyrë gjenerale të tregut është paga minimum, siç e kemi parë ka pasur jo pak rritje, por në shumë pak kohë kemi një rritje goxha të shpejtë të pagës minimale. Kjo është një shtys. Çfarë do ishte tjetër, një faktor që mund ta ndihmonte, por efektet e kësaj mund të kthehen domethënë edhe ndryshe, do ishte edhe ndoshta evazioni ose shmangja e atyre pagave, jo 100% të deklaruara, që le të themi tatimet dhe çdo gjë të jetë e deklaruar dhe konform shtetit, që edhe kur ne studiojmë ato statistikat dhe çdo gjë tjetër, të jetë më sa më afër reales së sa tregut. Por nuk është se ka një instrument të drejtë për drejtë që kjo të ndikohet, kjo vetëm duhet të rrisim domethënë kontrollin drejt bizneseve, që do të ishte një farë mënyre, por në mënyrë që të thuhet që ka që është le të themi paga limit ose paga minimum domethënë për profesione specifike, kjo është vërtet e pamundur, sepse është një ekonomi e lirë tregu dhe domethënë ka një krah deri në sa mund të ndërhyjë me këto lloj vendime qeveria. E qartë. Nga ana tjetër, ne diskutuam fakt për paketën solidare, për inflacionin, ndërsa sa i takon çmimeve aktuale që janë. Për te luhatjeve që patin kursin e këmbimit, çmimet pijuan mbeti njësoj. A mendoni që kemi të bëjmë me oligopole? Oligopole në disa sektor, do mund të quajmë, por e para të sjellim pjesën e inflacionit dhe se si ndikon kjo dhe për mos thënë, ndoshta nuk e di ndoshta do ta prekim pak më, por dhe si ndikon kjo në vitin që vjen, nëse po shohim disa planifikime që po bëhen. Dhe se si pritet të jetë inflacioni, kursi i këmbimit që ka pasur etj. Me radhë.
Në termat e çmimeve që janë aktualisht dhe krijimi i oligopoleve. Në disa sektor ka vërtet dhe mund të ndihemi një gjë të tillë, sepse thellimi i vështirësisë ekonomike që është në shkallë vendi. Mund ta zërim akoma më tepër që është në shkallë globale, por duke qëndruar në shkallë vendi dhe kompanive që janë në vendin tonë. Këto kompani që janë vërtet të fuqishme në sektorët e tyre, kur ne shikojmë që ato blejnë dhe në sektorët e tjerë, po supozoj ka një bank që blejnë një bank tjetër, apo disa kompani që blihen apo përthiten nga një grup më i madh biznesi, atëre kjo vërtet që krijon në situatën e përditshme që ofron ne, që jemi konsumatori fundit, por dhe biznesi i mesëm, le ta quajmë, sidomos dhe biznesi i vogël që sfidohen, nuk do të kenë më atë përfitim konkurruese që është njësoj sikur të jenë bizneset pak a shumë në të njëjtën madhësi operimi, sepse një biznes i madh ka më shumë resurse, ka më shumë le të themi mundësi financiare që të kreditojë akoma më shumë rritjen që ajo mund të ketë. Dhe e bën vërtet vërtet sfidë që biznesi i vogël dhe i mesëm do të thonë të krijojë sa të pak avantazh apo dhe të fitojë tërheq nga këto pak kompani. Dhe çfarë efekti është për ne, pra për konsumatorin e fundit, është që ne do të bindemi dhe të pranojmë çfarë do kushesh dhe çfarë do le të themi çmimesh, cilësie, standardi produkti apo shërbimi që na ofrohet tani nga këto pak kompani që kanë le të themi kontrollin më të madh të tregut. Sfida e vetme, nga sa na tregon domethënë eksperjenca dhe le të themi historia e biznesit tani është një mënyrë se mund të sfidohen këto gjëra është me anë të inovacionit që këto oligopole se këto biznese të mëdha të sfidohen me mënyra të reja se si mund të merret një produkt apo një shërbim, por edhe kjo nuk është aq e thjeshtë sepse edhe klima për të suportuar domethënë biznesin e reja dhe inovacionin duhet të ecë krah për krah me këtë krijimin e këtyre oligopoleve. Që tani ka pasur një sforcë dhe një fokus për të ndihmuar domethënë inovacionin në vend. Por kjo do ishte një temë tjetër sepse kjo duhet të fillojë akoma më herët, duhet të fillojë domethënë ndërtimi dhe suporti që në fazën më të hershme domethënë për idetë e reja. Dhe normalisht nevoja më e madhe që është për ta që është nevoja për treg, që duhet të jenë akoma më suportin dhe ndërkombëtar që nëse janë në fushën e shërbimeve, sidomos shërbime IT, të shmangin këto kompani të mëdha, por të gjenerohen nga ana inovacione që të marrin domethënë treg edhe jashtë vendit. Dhe në këtë mënyrë sillet resurse dhe zhvillohet ekonomia vendase. E gjitha kjo që mos të shmangim nga pyetja është që të sfidojnë këto kanalet e mëdha dhe këto grupime të mëdha, por gjithmonë të mbetet le të themi faza që i shërbehet konsumatorëve, ne të kemi sa më shumë zgjedhje. Kjo është e gjithë sfida që vjen në fund. E qartë, po nga ana tjetër nuk kemi të bëjmë vetëm me produktet e importit, të cilat kanë çmime të mëdha, çmime të larta, por janë edhe vetë produktet tona që supozohet të kenë një kosto më të ulët për shkak se nuk ka eksport në këtë mes, nuk janë... Pra nuk është një produkt që vjen nga jashtë, prodhohet këtu, ka afërsi gjeografike, duhet kushtoj më pak. A mendon që është fakti që ka një trajektore që ndjek një produkt për të ardhur te ne që ndikon te çmimi final, pra rruga që ndjek nga prodhimi që bëhet e bujku te pikat e grumbullimit, shpërndarjet e tregtarët e mëtej te ne, apo janë faktorë të tjerë që ka është apo janë faktorë të tjerë që ndikojnë? Do më thënë, një është kjo, pra kanali, do më thënë, i komplet, pra zinxhiri, më sakt, i që vjen nga momenti që po marrë në këtë rast, prodhimi bujësor me që përmend rastin, që nga prodhimi dhe krijimi i saj. Kërkohet një kohë gjatë që një produkt bujësor të bëhet i gatshëm për shitje dhe pastaj, do më thënë, nga kjo moment, pra nga momenti që është produkti i freskët tek toka, në momenti që të vitë tek aksesi i konsumatorit. Ky zinxhir, le të themi shpenzimet që janë në këtë, forca punëtore do të quajë një, që është një nga faktorët tjetër. Nëse ne do të marrim se sa fuqi punëtore duhet për të kryer kompleto proceset, që nga le të themi përgatitja, mbjellja, le të themi mirëmbajtja gjatë kohës e produkteve që do të kryhen, që pa marrë më shumë rastin e bujësisë, ndjes për këtë. Por deri në momentin e paketimit, apo ndë ndoshta e tregjeve që janë të kryer, pika grumbullimi apo tregjet private apo lidhje direkt me tregtarin përfundimtar etj. Të gjitha këto janë shtrëngtuar, le të themi, kosto punëtore është shtrëngtuar. Nuk kam aq forcë punëtore të gatshme që të kryhen domethënë gjitha këto shërbimet. Është më e vështirë që të gjehet sa punëtore dhe kur është më e vështirë normalisht edhe çmimi që paguhet është më i shtrenjtë. Gjithashtu dhe transporti. Vërtet ka një ndihmë për bujqësinë, sidomos në hapësirat tokë dhe se sa le të themi nafta ta mund të marrin që është direkt kontribut për këtë. Nuk e dihet nëse do vazhdojë akoma apo jo për shkak të atyre problemeve që ka pasur. Kjo është një faktor tjetër. Nuk shërben, ajo mbulon shumë pak të nevojave që kanë, le të themi bujqit apo fermat që ta sillin këtë produkt deri në fund. Dhe normalisht përdisë janë shtrëngtuar të gjitha hallqet e zinxhirit,
këto përkthehen dhe në le të themi edhe në çmime, çmime më të larta për ne si konsumator. Nëse do të ndanim dhe pjesën e produktit të prodhuar, sidomos në pjesën e blegjërisë, është edhe vetë rënja e produktit të parë që ka bërë dhe vështirësinë për të gjendur produktet, një faktor në vetvete që të rriten dhe çmimet. Pavarësisht se ne kjo është më shumë prodhimi i brendshëm, nuk duhet që të kishim domethënë tregut jashtëm, por vetë faktorët që ne kemi lokal, sidomos duhet të lidhen me pjesën sociale, domethënë që sjell këtë problem, është një faktor determinant domethënë që ka ndikuar shumë në rritjen e çmimeve. E qartë. Nga ana tjetër, zoti Bliku, si e parashikoni ecurinë e kursit të këmbimit në këtë fund vit? Nga viti i kaluar, ose nëse të shkojmë dy vite, por vetëm vitin e kaluar dhe mund t'i alokojmë disa faktorëve të ndryshme që nuk kanë rënë pak kursi i këmbimit, dhe normalisht impakti i kësaj është vërtet i madh. Ti zbërthejmë shumë pak në vetëm sa aspekte. Mund të quajmë që ka rënë 10 pikë ose rreth 10% të themi kursi i këmbimit nga një vit deri tani. Nëse shkojmë dy vite më para, mund ta quajmë edhe 20% rënjen, që nuk është pak për kompanitë apo për individet që varen dhe i kryen transakcionet e para me kurset huaja të valutave. Disa mund të përfitojnë në sensin e importit ndoshta më të lirë të produkteve që marrim nga jashtë, por siç e tha më parë, kjo nuk është se ka ndikuar në uljen e çmimeve drejt për drejtë. Çfarë ndikon tjetër kursin dhe pastaj ndoshta të japë një perspektivë time se si është për vitin që vjen. Gjithashtu dhe rritja e normës bazë, domethënë të interesit, që ka ndodhur shumë pas më për të luftuar atë inflacionin në rritje që sidomos ndeshëm vitin e kaluar që mund t'ia alokojmë atyre printimit të madh të parave që vjen mbas Covidit, lufta në Ukrainë me Rusinë që vazhdon ende etj. Të gjitha këto kanë ndikuar. Ndikuar në rritjen e inflacionit dhe ato pumën e madh dhe mënyra më e fortë për ta luftuar këtë inflacion ka qenë normat e interesit. Duke rritur normat e interesit, normalisht tani që kërkesa për valutë ndryshon dhe për tregun nuk adoptohet dot shpejt në lidhje me këtë fenomen dhe ne tani shikojmë që leku është forcuar mjaft shumë kundrejt euros. Kjo është faktori domethënë që ka ndodhur deri tani. Si pritet vitin që vjen pak a shumë? Inflacioni nuk pritet domethënë që të ketë një rënje drastike. Shikojmë në disa vende të tjera që ka një rënje sado pak të inflacionit, me që ishin dhe shifrat e fundit të publikuara, por ato duan kohë që të reflektohen në një ekonomi si vendi jon. Kështu që edhe siç thanë domethënë pak në mos gaboj javën e shkuar dhe njoftimi që ishte nga Banka Qendrore që bankat tregtare duhet të presin dhe rritje akoma më tej të normave të interesit, nuk e dihet në sa shkallë shumë apo pak, por kjo do të thotë që presioni për kurset e këmbimit nuk do të ishte çudi që të binin akoma të mëtej. Nuk mendoj që është 10%, nëse do të marrim disa raporte që kam së dyer me kolegë qoftë të dy tre bankave të ndryshme, paraqitjet që pritet për vitin që vjen është le të themi 1 euro poshtë nivelit 100, rreth niveleve 97-98. Por kjo mbetet për të shikuar sepse normalisht është një makroekonomi globale që do të vendosë më shumë për këtë. Por nga kushtet që ne jemi, mendimi im është që vërtet do të bien edhe pak kurset e këmbimit dhe do të jenë në nivelin e 97-98 për euron dhe diku tek 90 deri në 92 për dollarin në vitin që vjen. E qartë, zoti Bliku, ne në fakt diskutuam ju e përmendët, mund të analizojmë ekonominë vendase, po mund të marrim konsiderat edhe faktorë ndërkombëtar që reflektohen më tej edhe në vendin tonë. Duke marrë në konsiderat të gjitha zhvillimet aktuale që po ndodhin në rang global, si mendoni që do të jetë impakti i tyre në 2024 edhe te vendi ynë? Atëherë, performanca në vendin që vjen dhe ku është sfida për ne kemi do të thoshe një rritje ambicioze të parashikuar për vitin që vjen, në mos gaboj është 3.8%. Po si ndikon kjo edhe tek kushtet vendose? Për shumë vende që ne kemi afër, sidomos këtë në Itali ose vende që ne kryejmë vërtet shumë transaksione përgjatë një viti tregtar, po dhe vendet e tjera nga prej të cilët ne importojmë. Nëse inflacioni i tij është në rritje, pra le të themi ka një kohë ose të paktën nëse nuk është në rritje, nuk është vend ende në kontroll apo të zbritet ai sa ç'është. Ne do të vazhdojmë që të shikojmë në importet tona një çmim të lartë, atëherë kjo do të thotë që dhe taksat që ne do të ndjehim apo TVSH-ja në import mund të ishte e niveleve të larta. Por nëse ka një konsolidim apo një rënje ekonomike në vendet që ne le të themi operojmë më shumë,
dhe nga prej të cilave ne varemi më tepër, sidomos importin qoftë të NASA-s apo që mund ta quajmë që kjo duhet të ishte një ulje në vendin tonë, duhet të ishin reflektuar në çmime më të ulta, nuk është përkthyer vërtet në një gjë të tillë. Okay, nuk është në ato nivele shumë të larta, që ishte temi në mesin e vitit të kaluar për shkak të luftës, por përsëri nuk është në ato nivelet që pritet që të jetë. Dhe është një faktor, domethënë që okay, varem nga po përmend më shumë naftën në rast sepse është një produkt apo një pikë që ndikon të gjithë ecurinë e sektorëve ekonomik në vend. Kjo do të thotë që për ne kostat e biznesit janë ende në rritje dhe nuk mundet domethënë që ne këto ti përkthejmë ato kosto të lartë ose që pritet që të ulet ti përktheshin në kosto më të ulta dhe në relativisht për ne si qytetar në çmime respektive më të ulta. Kështu që është e vështirë vërtet ndodhemi mendoj në një situatë që është jo me shumë precedencë ose me shumë nga prej të cilat ne mund të mësonim më parë. Jemi në një fazë kur pritej një rënje shumë e madhe për shkak të atë inflacionit shumë të shpejt si bum dhe vërtet që efektet do duam pa kohë të shfaqen cilat janë ato realet, por ekonomit globale janë zgjeruar në një shkallë shumë të shpejt, pritej një krizë shumë e thellë që nuk e pam dhe ndoshta për është një soft landing, pra një rënje e lehtë ekonomike dhe që pritet një boom i ri, sidomos në fushën teknologjike. Pastaj si do të tinkoj kjo tek ne, është se sa do t'i shërbejmë ne këtyre sektorëve që janë në rritje në vendet që vijnë, vërtet ka një dhe në vendin ton, nëse ka kërkesa për shërbime teknologjike jashtë vendit, kemi parë një fokus në rritje dhe në shërbimet apo rritjen e kapacitetit të fuqisë punëtore dhe në vendin ton. Mendoj që kjo do të jetë edhe fushat që kanë për të pasur sidomos atë impaktin më të madh. Por pastaj varen dhe si do t'i menaxhojmë ne për sipërndi, domethënë sa do t'i suportojmë këtë sektor dhe jo t'i taksojmë për shembull akoma më shumë ato individët me atë skemën e re apo kemë. Kështu që do të sugjeroj normalisht më shumë suport për këto sektorë që vërtet po japin një avantazh konkurues, e para në punëdhënie, por e dyta edhe në krijimin e kapaciteteve intelektuale, domethënë si një hub apo të krijojmë Shqipërinë, domethënë sidomos në suportin këtyre sektorëve që janë vërtet një investim për të ardhmen. E qartë, a mendoni se mund të ketë një stabilizim në formë të pavarur sa i takon për biznesin, sa i takon fuqisë punëtore? Pra, a mendoni se pa një skemë kombëtare, biznesin në mënyrë të pavarur mund të mbaj forcën punëtore këtu në mënyrë që të mos largohet? A mendoni se ka fuqinë të bëj pa një skemë më të gjërë se sa kjo? Ja, kjo është sfida kryesore. Pra nëse ne do t'i lëmë për një sekond diskutimet që në parlament, që në media apo kudo, pra më do të shkojmë pranë biznesit për disa ditë rresht dhe do të pyesim kush janë sfidat. Sfida e momentit për thuajse të gjithë është fuqia punëtore. Dhe vetëm për një moment do të përmend kush është dhe rëndësia për ne si shtet. Nëse në momentin që nuk ka fuqi punëtore, le të themi në një qytet tjetër ose ato bashkitë që morëm shembull më parë, kush janë individët që do të jetojnë në atë komunitet, kush janë individët që do të konsumojnë në atë komunitet, që do të ndihmojnë biznesin vendas e tjerë. Pra është një rreth ciklik shumë shumë i gjatë që varet vetëm nga kjo gjë. Programi më tepër në vend do të jetë në dy. Një është suporti i le të themi i fuqisë punëtore të kualifikuar dhe fuqia punëtore do të thonë që mund të jetë për industri specifike. Për të dyja këto nuk është se ka një plan specifik dhe vërtet do ishte nevojshme që përmendet. Një plan gjeneral që të mbështetën biznesin, sepse një biznes mund të ketë të gjitha të konsoliduara, le të themi një treg të specifikuar, kanalet e furnizimit e kanalet e shitjes shumë mirë të konsoliduara. Dhe do të ishte një, le të themi një mëkat me veten nëse ato do të dështonin vetëm për shkak se nuk kanë fuqi punëtore. Pra kam një treg, jam i gatshëm që të ofroj një rritje qoftë edhe të pagave me 20-30% që për disa sektorë nuk është pak. Dhe nga ana tjetër të cënohet domethënë biznesi dhe aktiviteti për shkak se nuk gjejnë fuqi punëtore, sipas rastit të kualifikuar ose jo. Mungon një strategji e tillë. Okej, ka disa le të themi metoda që po përpiqen, qoftë nga shkalla se ku vjen kjo, vjen nga studentët, le të themi, ka disa përpjekje që po bëhen, por dyshoj shumë që janë ato të duhurat dhe sidomos të mos për fuqinë punëtore që është në le të themi për supermarket që janë jashtë Tiranës që kanë shumë të nevojshme, po supozoj ato firma bisorë ose industri ndoshta të rënda apo tjetër që vërtet janë në sfidë për të gjetur fuqi punëtore dhe janë duke shpenzuar shumë që të marrin le të themi dhe shpenzojnë për çështje logjistike, të marrin punonjës nga larg apo tjetër vetëm që të fillojnë atë gap. Dhe janë duke bërë vetë këtë gjë, nuk është se kanë një program të mirë fillt
dhe vërtet serios nga ana e qeverisë qendrore apo qoftë atyre lokale që suportojnë domethënë këtë gap më atë që për mua ka për të qenë sfida kryesore për biznesin vitet që vjen, do të ndihmohen më shumë sektorët qoftë shërbimet apo qoftë sektorët që nuk kërkojnë një formim apo një background specifik, por kjo do të thotë që fiqe punëtore aty do të ketë një turnover të lartë, do të ndryshojnë shpejt etj. Dhe bën të mundë që mos të krijojnë avantazh konkurues nga nojnëzve të kualifikuar, por janë gjithmonë në krizë, do të thonë për të mbijetuar. E qartë. Zoti Bliku, unë ju falenderoj për të komunikim të drejtë për drejtë.